ditët e fundit Keisi dhe Kristi janë afruar më shumë me njëri tjetrin. I acaruar për lidhjen me Kristin në Big Brother, Sabiani heq nga lista e ndjekësve vajzën e tij, Keisin. Krist Aliaj dhe Keisi Medini duket se janë çifti I dytë I krijuar në Big Brother. Ata tashmë kanë deklaruar njohjen me njëri tjetrin, e madje kanë dhënë edhe puthjen e parë ndonë se ishte për një sfidë. Kjo duket ta ketë zemëruar më shumë Sabianin, I cili si shihet nuk po pajtohet me romancën e të bijes me artistin e njohur. E gjitha nisi pasi u tha se Kristi kishte lënë jashtë një lidhje me një vajzë tjetër dhe se nuk ishin të ndarë. E dashura e përfolur e Kristit ndërkohë reagoi duke publikuar bisedën e fundit me të në Insta Story. Biseda e dyshes ishte realizuar më 24 dhjetor 2022, në ditën kur nisi edicioni I dytë I Big Brother. Sabiani nga ana tjetër vërehet dukshëm se e hoqi Keisin, kurse kjo e fundit po e mban akoma.